Mirëmbrëma, ndërruar teleshikues, jeni me emisionin 10 minuta. Sot tryezja e përbashkët e partive shqiptare ka zhvilluar një takim të ri i iniciuar ose i thirrur nga kryetari i RDK-s Vesel Mehmeti. Në këtë takim është diskutuar si çështje prioritare për propozim ligji për gjuhën shqipe dhe sa duhet të dërgohet i njëjti në Komisionin e Venecias. Gjithashtu është diskutuar për kontestin rreth emrit me Greqinë dhe si dhe marrveshjen e cila është propozuar dhe po çelët në shkruajtje së fundmi në mes Maqedonisë dhe Bullgarisë. Për të diskutuar për këto tema, por edhe për disa dilema të tjera rreth aleancës për shqiptarët të ftuar të sontëm në emisionin 10 minuta kam kryetarin e RDK-s, zotin Vesel Mehmeti. Mirëmbrëma zotin Mehmeti, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atëherë, cila ishte prioriteti për ne e kpam sot e kishim edhe në edicionin informativ takimin e sotëm të partive shqiptare, por cili ishte po themi nga brenda nëse mund të na jepni informacion shtesë? Sot ishte takimi i katërt me radhë i tryezjes së përbashkët të partive politike shqiptare. Deri më tani është thirrë nga zoti Ali Ahmeti, më pas nga zoti Ziadin Sela, pas refuzimit të televizis Besa që të thirin të njëjtën, e treta u thirrë sërish nga anë e zotit Ali Ahmeti, dhe tani e kishim radhën ne që të thirim tryezën e katërt dhe pas një jave dhe të pasoj edhe tryeza e pesë që dhe të thirit nga ana e zotit Gëzim Mastreni. Sot kryesisht u diskutu rreth ligjit për përdorim të gjuhëve dhe u dakordua bashkarisht që paralelisht edhe ligji për përdorimin e gjuhëve që të shkoj edhe në Komisionin e Venecias dhe të njëjtën kohë edhe të sillet vendimi në qeveri që me automatizëm të vi sa më shpejt që është e mundshme në rendite në kuvendin e Maqedonisë. Në të kaluarën besoj që ju e dini, kërkoheshte që të marim një qëndrim apo këshil juridike atë që jep Komisioni Venecias, nërse tani vendosë bashkarisht që qeveria të bëjë në mënirë paralele edhe njënën edhe qetërën dhe shumë shpejt dhe të kemi pjesë për bërserin i të ditës të kuvendit të Republikës Maqedonisë, ligjin për përdorimin e gjuhëve. Njëtën ko, u diskutua edhe për kontributin e partive politike shqiptare në zgjidhjen e ngërçit të emrit të Maqedonisë, që është një pengesë kryesore, do të thoja, për inkuadrimin në strukturat euroatlantike. Derim tani, partitë politike shqiptare kanë dhënë kontribut në këtë drejtim dhe besoj se sërisht kanë kapacitet dhe fuqi që të ndihmojnë këtij procesi që një farë mënyre të krijohet hapësirë më e mirë dhe uram dakorte që do të ishte shumë e rëndësishme që paralelisht edhe bisedimet për çështjen e emrit me Greqinë, po njëtën ko edhe ftesa për antarësim në NATO, të shkojnë në mënirë paralele dhe besojmë se do të arrim që të bindim sidomos palën greke që të pajtohet paralelisht njëtë si punë e ligjit, paralelisht ashtu paralelisht të shkojnë edhe këto me qëllim që mos humbim ko një vjetë apo di vjetë sa da t'jen bisedat për çështjen e emrit dhe më pas të kërkojmë ftesë nga NATO-ja, kështu që nëse mund të arrim paralelisht dhe t'ishte një kontribut i jashtëzakonshëm. Tre, të gjithë partitë politike shqiptare prezent sot në këtë tryezë e përshëndetën marrëveshjen që duhet të nënshkruhet për përfaqësuesi të mirë në mes Maqedonisë dhe Bullgarisë. Ju e dini që me Bullgarinë Maqedonia ka pas probleme të mëhershme, dhe besoj sa i përket identitetit dhe qeveria e re me në krye zotin Zoran Zaev në bashkëpunim me gjithë partitë politike shqiptare që e përbëjnë këtë shumicë parlamentare do të japi një kontribut të jashtëzakonshëm që të kemi zero probleme me fqinjët tanë dhe është shumë e rëndësishme që të startojmë me Bullgarinë, po pse jo dhe më pas të vazhdojmë me Greqinë e kështu me radhë. Momenti i 4 dhe pika e 4 që kemi biseduar në këtë tryezë të përbashkët kishte të bëjë me fuqizimin sa më të madh të tryezës së partive politike shqiptare, për shkak se kjo është një kontribut i jashtëzakonshëm. Ju e dini që publiku në përgjithësi shqiptar ka kërkuar që partitë politike shqiptare të komunikojnë, të harmonizojnë, të sinkronizojnë qëndrimet e tyre dhe kjo është kërkesë edhe komunitetit ndërkombëtar me qëllim që të dalin me një zë, me një mesazh përsa i përket shumë fenomeneve që e karakterizojnë Maqedoninë, po pse jo edhe Ballkanin perëndimor. Dhe është shumë e rëndësishme që të gjithë bashkarisht edhe ju si media që e krijoni opinionin publik edhe publiku në përgjithësi të ndihmoni që të fuqizohet sa më tepër tryeza e përbashkët e partive politike shqiptare, sepse vetëm këtë mënyrë do të mund të flasim me një zë. Dhe pika e pestë e bisedës sotme kishte të bëjë me përcjelljen e dinamikës së pikave të deklaratës së përbashkët të partive politike shqiptare, inkorporimi i tyre në kuadrë të programit qeveritar. Zotë Mehmeti, ishte këto pika që përmendët,
u diskutuan thjesht për të qenë parti të vetëdijshme se ekzistojnë si probleme, apo kishit diçka konkrete për të avancuar procesin? Mendoj që deri tani kemi dhënë shumë kontribut konkret, sidomos në harmonizimin e draftit të ligjit për përdorim të gjuhëve. Ju e dini dhe publiku e dini në përgjësi që një draft u dorëzua nga ana e VMRO-s në bisedat fillestare me BDI-n dhe më pas një draft tjetër u dorëzua nga ana e LSDM-s kur filluan bisedat dhe ne kemi propozuar si të rijes komplet draft tjetër që është pjesë përbërëse e ligjit të përdorimit të gjuhëve. Në thotë kemi bërë një kontribut të jashtëzakonshëm, po edhe nga kita kemi sotëm kemi dhënë kontribut konkret të kësaj periudhe kohore, jo vetëm konstantim të problemeve dhe çështjeve. Në takimin e sotëm munguan përfaqësues të lëvizjes PESA. Përse munguan? A i ftuat ju? Kam rëshimin duhet gjithë partitë jenë të ftuara që janë pjesë e kësaj tryeze dhe përse ata po refuzojnë të marrin pjesë në këto takime tashmë për të katërten herë me radhë? Sigurisht ata do përgjigjen dhe do pyeten për këtë pjesë, po sipas jush, përse? Unë theksova më herët se tryeze përbashkët është një moment shumë i rëndësishëm për partitë politike shqiptare, kanë dhënë kontribut shumë edhe fqinjët tanë, edhe bashkëmendimtarët tanë, edhe nga Kosova, edhe nga Shqipëria, që partitë politike shqiptare flasin me një zë, që të flasin me një zë, dhe nuk duhet në asë një variant, asë një parti politike shqiptare që të kontribone të devalvoj tryezën e përbashkët partive politike shqiptare për shkak se ashtu u dakorduan të gjithë partit politike shqiptare duke e përshje dhe lëvizjen BESA që u nënshkrytën në këtë deklarat që është një nga pikat e kësaj deklarate edhe kriimi i tryezës e përbashkët partive politike shqiptare. Gjithmonë lëvizja BESA ka gjetë ndë një arsjetim sepse nuk merë pjesë. Herën e kaluar që e thiri Zoti Ali Ahmeti, gjetën një arsjetim se nuk takohemi në për hotele, për dëshirim të takohemi në kuvend. Dhe ne e morëm për sipër që të takohemi në kuvend dhe prandaj e thirëm në kuvend me qëllim që ta plotësojmë edhe këtë kërkesë të tyre, por sërish nuk marën pjesë. Pati ndonjë arsjetim kësaj radhe? Kësaj radhe qenë ka arsjetim Vesel Mehmedi, pse e kam thirë unë dhe nuk është dashunë të thiri. Po derim të ne e ka thirë Zoti Ali Ahmeti nuk kanë marë pjesë, Zoti Zjedin Sela nuk kanë marë pjesë. Kemi kërku që ata të thirin të njëjtën nuk e kanë bë, dhe ne vazhdojmë të bëjmë të njëjtën gjë, edhe sërish pas një jave kur do të thirë edhe Zoti Gzim Ostreni, sërish do të bëjmë ftesën edhe për të satën herë që të marrin pjesë, ndërsa për përgjigjen e tyre, sepse nuk marrin pjesë, besoj që do të përgjigjen vetë ata. Zotë Mehmet, ju sa po bët një thirje për bashkim të partive shqiptare pjesë e kësaj tryeze. Unë kam një pyetje, Zotë Sela, pati një inisiativ për bashkimin e koalicionit Alianca për Shqiptarët në një parti të vetme. Ju dhe Zotë Gëzim Ostreni, unitetit këni qenë kundër kësaj shkrirje të Alancës, po e themi në një parti, përse jeni kundër? Shqigjoni, është shumë e rëndësishme. Zoti Sela ka thënë që ne jemi marrë vesh para praktikisht për para se formojmë këtë koalicion që do vi dita, do vi një moment kur të gjitha partit do bëhen një parti, pra pjesë e këti koalicionit do bëhen një parti. Lejoni një digresion të shkurt para se të japë një përgjigje konkrete. Është shumë e rëndësishme të kuptojnë një gjë që Shqiptarët, Maqedonia dhe Ballkani perëndimor në përgjithësi ndodhet para sfidave të jashtëzakonshme. Dhe kur je para sfidave të jashtëzakonshme, unë flas nga perspektiva ime, nuk është korrekte që të lodhim publikun tuaj të nderuar me pyetje që janë irrelevante në krahasim me sfidat që po gjendin shqiptarët sidomos dhe Ballkani Perëndimor në përgjithësi. Por si të qoftë, për hir të kuriozitetit dhe dëshirës që ka dëshirë publiku, shkurtimisht do të them disa fjalë. Nuk është e vërtetë që jemi dakorduar që dhe të shkërihemi në një parti politike, përshkak se marveshjen e përbashkët që e kimi nënshkruar në mes tri subjekteve politike, në shkup, nënkupton që kjo marveshje e vlenë për 4 vitë. Nëse vlenë për 4 vitë e marveshje, atër është ju e logikshme që të flasish për shkrirje. E para, e dita, në kuadrë të Aleancës për Shqiptarët kemi pas regulore të mbrendshme, në kuadrë të kësaj regulore. Njëri nga nenët më të rëndësishëm është që Aleancë për Shqiptarët dhe të funksionoj me rotacion nga 4 muaj dhe të udheq me Aleancën, si cili lider nga 4 muaj, kështë që mbrenda një vjetë. Asgjë nuk është respektuar nga kjo regulore. 2. 3. Që është shumë e rëndësishme.
Vëmëroja në kuadrë të koalicionit të vetë ka 30 parti politikë. Asniherë derim tani për 26 vite nuk i ka shkuar ndërmend Vëmëros që ti shkrije të gjithë parti tjera 29 në kuadrë të Vëmëros. Vetëm të përfundoj. LSD-Maja ka 20 parti politike në kuadrë të koalicionit dhe në asni variant nuk të nëton të shkrijnë, por i fuqizon edhe më tepër. Ekziston kolorit në kuadrë të këtine 3 parti politike. Dhe se cilë parti politike ka pasurin e vete dhe jep kontribut të jashtëzakonshëm, kështu si është, nëse shkrihet dhe humbet ki kolorit dhe kjo pasuri që është mbrenda. Do thotë, çdo parti ka specifikat e veta dhe nuk kushton asgjë që të ruhen këto specifika në kuadër të tri partive politike. Edhe ashtu, do thotë, ta përfundoj këtë përgjigjen time, derim tani, çfarë ka thonë zoti Ziadin Sela, unë dhe zoti Gzim Ostreni e kemi pranuar. Kemi pranuar që ajtë të thiret lideri Aliansës për Shqiptarët që nuk është parti politike për është koalicion. Ka qenë një keqkuptim. Ajtë vetë tha që nuk ndjem lideri Aliansës. Jo, po tregojmë korekcinë tonë dhe sinceritetin tonë. Asgjë nuk në ka munguar dhe asgjë nuk i ka munguar Aliansës për Shqiptarët. Atëherë përështrohet pjeqja publike. Për që farë si e ki nëzitim që të shkrihen tri parti politike, kur deri më tani, ja, unë nuk kam përgjigje për shkak se kemi funksionuar në mënyrë perfekte dhe unë sërish të besoj që mund të funksionojmë në mënyrë perfekte si koalicion, se ashtu kemi funksionuar 2 vjet e 2 muaj deri më tani, dhe nuk e shoh unë arsyen e nxitimit për të shkrihen tri parti politike ku çdo parti politike i ka veçoritë dhe pasurinë e vet. Zoti Mehmeti, një pyetje të fundit shkurt, për zgjedhjet lokale, keni ndonjë planifikim të kandidoni për kryetar komune ose diçka të tillë? Mendoj se nuk është korrekte ndaj publikut dhe ndaj gjithë simpatizantëve, qoftë RDK-s, po edhe të partive tjera politike, që para kohët të themi diçka, janë organet partijake ata që vendosin për çdo kandidaturë dhe ende nuk dihet saktësisht a do të mbahen zgjedhjet në tetor apo nuk do të mbahen. Dhe ta kuptojmë vetëm në momentin kur kryetari i parlamentit dhe të nënshkruaj vendimin se kur mbahen ato zgjedhje, prandaj nuk është e udhës dhe nuk është korekte nga ana ime që të them diçka duke patur parasysh se janë organet partijake ata që vendosin për çdo kandidaturë për kryetar komunë. Mirë, zoti Mehmeti, faleminderit për prezencën tuaj në 10 minuta. Unë kam edhe shumë pyetje, por për shkak të kohës më duhet të ndërpres këtu. Shikojë të ndëruar, faleminderit për momentin tuaj, natë mirë dhe mirupafaqje.